përshkallëzohen masat për farmacitë që shkelin rregullat. Taskforca e ngritur nga ministrja Ogerta Manastirliu ka kaluar në si 204 farmaci për tregtim të banave pa recetë dhe jashtë kushteve të ruajtjes së tyre. Deklarata u bën nga ministrja e shëndetësisë. Sot nuk mund të lejojmë më dhe nuk do të lejojmë që të ketë farmaci të cilët shesin barna pa recetë, të cilat dëmtojnë publikun, dëmtojnë qytetarin. Dhe ajo çfarë ne po bëjmë dhe do vazhdojmë ta bëjmë është një luftë çdo ditë me ata të cilët thyen ligjin. Për sa i përket barnave pa recetë, barnave pa punë, tregtimit të kushteve jo të mira dhe të gjitha tyre elementëve të sigurisë duhet i kenë dhe nuk i kanë. Sipas ministres Manastirliu, vazhdon me intensitet kontrolli farmacive në vend. Nga kontrolli rezultojnë 90 shkelje administrative, nga të cilat pjesa më e madhe për tregtimin e barnave pa recetë. Shkeljet konstatojnë në tregtimin e barnave pa recetën e mjekut, mungesën e recetave të ekzekutuara sipas klasifikimit, tregtimin e barnave pa pullën e kontrollit dhe mosrespektimin e kushteve të ruajtjes dhe tregtimit me pakicë. Kontrollet do të vazhdojnë në të gjithë vendin me qëllim që të gjitha farmacitë të respektojnë ligjin për të garantuar sigurinë e qytetarëve.